Policia shkonte ndaj pasherit të dhunshëm dy shqiptarët të rrahin efektivët në Itali. Dy shqiptarë kanë në prangat e policisë italiane në Ponzano të Italisë pasi akuzohen se kanë kundërshtuar me forcë efektivët e policisë. Shtetasit Bo, 32 vjeç dhe Da, 33 vjeç, janë pikasur duke bërë një sherrë të dhunshëm me njëri tjetrin. Në një moment kanë ndërhyrë policia për t'i ndarë. Por në shere sipër, dy shqiptarët kanë sulmuar edhe policinë. Fillimisht kanë qenë pamundur shoqërimi i dy shqiptarëve në polici, por pas disa minutash dy të rinjt janë vënë në pranga dhe tashmë do të përballen me akuzat e dhunimit të efektivëve të policisë.